Këtë të martë është prezentuar drejtuesja e re e Spitalit Rajonal Durrës, Pamela Bardhaj. Emri I saj ishte lakuar më herët, por ditën e sotme është bërë prezantimi zyrtar. Më përpara këtë post e mbante mjekja Nadire Jani, e cila e ushtronte këtë detyrë që prej muajit maj të 2019-s. Pas daljes në pension të saj, ky vend qëndroi vakant prej disa javësh. Drejtuesja e re e Spitalit Rajonal Durrës, Pamela Bardhaj, aktualisht është edhe kryetare e Komisionit të Buxhetit dhe Financave pranë këshillit bashkiak Durrës.